Shko në 76 numri të prekurve me koronavirus në vendin ton. 5 raste të reja janë identifikuar në Tiranë dhe 1 në Fier. Ministria e Shëndetësisë tha se 2 pacientët, analizat e të cilëve dolu negative, po lënë spitalin. 4 mbeten në terapi intensive. Ndryshimi i orareve të daljes në rrugë ka bërë që të krijohet një dyndje masive e qytetarëve në tregje dhe pikat e marrjes së shërbimeve. Qytetarët nuk respektonin masat mbrojtëse, siç është mbajtja e radhës apo distancës nga njëri tjetri. Kryeministri Rama njofton marrjen e të tjera masave të ashpra për ata që thyejnë oraret dhe rregullat e vet izolimit. Ai tha se policia do të shpërndajë njerëzit me gaz lotësjellës dhe ujë, ndërsa studentët do të humbin bursat dhe pensionistët rimbursimin e barnave. Spanja është tashmë problemi tjetër i Europës pas Italisë, ku koronavirusi po përhapet me ritme të shpejta. Në 24 orët e fundit janë shënuar rreth 300 viktima të tjera. Rritje të prekurish po njeh orët e fundit edhe Gjermania. Një studimi publikuar nga revista shkencore Nature hedh poshtë teoritë se koronavirusi është krijuar në laborator. Shkencëtarët arritën në përfundimin se COVID-19 është rezultati i mutacioneve gjenetike të pusuara në mënyrë natyrore. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan. Do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Ka shkuar në 76 numri i të prekurve me koronavirus në vendin tonë. 5 raste të reja janë në Tiranë dhe një tjetër është në qytetin e Fierit, ndërsa Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar se 2 pacientët, analizat e të cilëve kanë dalë negative, janë gati që të lënë spitalin. Shkon në 76 numri personave të infektuar nga koronavirus në vendin ton. Shifrat në kryeqytet vijojnë të rriten çdo ditë, duke zënë kështu peshën më të madhe sa i takon totalit të prekurve nga ky virus. Në 24 orë të fundit janë testuar 46 raste të reja të dyshuara, për të cilave 6 raste janë konfirmuar me COVID-19. 5 qytetar nga Tirana që janë kontakte të rasteve të konfirmuara dhe 1 qytetar nga Fieri përsëri rast kontakt i rastit të konfirmuar. Nga totali i rasteve të konfirmuara, 59% e tyre i përkasin gjinis meshkuj dhe 41% janë femra. Ndërsa shpërndarja gjeografike vijon si më poshtë: Tirana 55 qytetar, Durrësi 5 qytetar, Lushnja 2, Elbasani 2, Fieri 8, Rogozhina 2 dhe Kavaja 2 qytetar. Si pasojë e prekjes nga koronavirusi, 2 persona kanë humbur jetën, ndërsa 37 të tjerë janë në kujdesin mjekësor në shërbimin infektiv. Në spitalin infektiv ndodhen aktualisht 37 pacient, 4 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive me të njëjtën gjendje klinike stacionare, ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar në këto momente. Pas 12 ditë qëndrimi në spital, 2 personat e infektuar nga pacienti 0 në vendin ton kanë rezultuar negativ në testin për COVID. Gjatë një komunikimi me Skype me Ministrën e Shëndetësisë, shefja e shërbimit infektiv Naja Daçomo u shpreh se 2 pacientët tashmë janë gati të lënë spitalin. Sot jemi shqetësuar sepse kemi dhe 2 personat që i kemi gati për të nxjerrë nga spitali. 2 kontakte të pacientit 0 kanë rezultuar negativ pas testit konfirmues që përfundoi mbrëmjen e djeshme. Edhe pas daljes nga spitali, pacientët e rikuperuar duhet të qëndrojnë në vetë karantinim edhe për 14 ditë të tjera, duke ndjekur masat e kontrollit respirator dhe të higjienës personale. Laboratori virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik vijon në testimin e rasteve të dyshuara për COVID-19. Komunikimet e drejt për drejta për të marrë në kohë reale informacionet më të fundit do t'i nisim me spitalin infektiv. Ndodhet aty gazetarja Brunilda Cami. Bruna, të përshëndes, do doja të fokusoheshim fillimisht tek mosha e pacientëve të prekur nga koronavirusi. Atëherë, siç është bërë me dije, koronavirusi prek më shumë moshat e vjetra, por nuk është se lë pa prekur edhe të rinj. Sa i takon Shqipërisë, sipas statistikave të Ministrisë së Shëndetësisë, aktualisht mosha e të prekurve varion nga 25 vjeç deri në 80. Në ditët e fundit, sipas ekspertëve të shëndetësisë, kemi një trend në rritje për personat mbi 65 vjeç të prekur nga COVID-19. Kjo vërehet edhe nga rastet që vijojnë të kërkojnë ndihmë mjekësore dhe hospitalizim, që nga dita në ditë ka ardhur edhe duke u rritur.
Fakt, ashtu sikur se the ti, tashmë numri vjen në rritje shumë e nevojshme pra që të ketë kapacitete. Çfarë po ndodh me Spitalin Shefqet Ndroqi, i cili do të jetë i dyti ku do të trajtohen pra personat e prekur me COVID-19? E kemi thënë edhe më herët që shërbimi infektiv ka një kapacitet për 120 shtretërish, deri tani janë ezauruar vetëm 37 shtetër për pacientët e prekur nga Covid. Sa kaq Ministria e Shëndetësisë dhe ekipet teknike kanë filluar nga puna për hapjen e Covid-2-shit, që do të jetë Spitali Universitar Shefqet Ndroqi. Ai është parashikuar që të ketë një kapacitet me 190 shtetër, por ende nuk është hapur, do të hapet në vijim, duke ju afruar dhe limitave të vendeve në COVID-1 që është këtu në shërbimin infektiv në qendrën spitalore universitare në Tereza. E qartë, Bruna, unë të falenderoj jo vetëm për ditën e sotme, por për gjitha informacionet që na ke përcjellë në studio gjatë këtyre ditëve nga Spitali Infektiv. Ne do të ecim më tej pasi ndryshimi i orarit të lëvizjeve të qytetarëve në kryeqytet ka krijuar mëngjesin e sotëm dyndje në tregje, por edhe në pikat e tjera të marrjes së shërbimit. Qytetarët nuk respektonin as masat mbrojtëse, siç është mbajtja e radhës, por edhe distanca shumë herë e apeluar. Shohim pamjet. Ora 13 së shtunës i gjeti kryeqytetasit pranë furrave të bukës dhe marketeve. Distanca dhe radha për të blerë nuk u respektua me gjithë ndërhyrjen e forcave të policisë. Vendimi për të kufizuar çdo lëvizje deri mëngjesin e 23 marsit i dyndi kryeqytetasit nëpër tregjet e fruta perimeve. Kaosi i krijuar nga grupet masive dhe blerjet e shumta bëri të shkelet çdo udhëzim për të ruajtur radhën dhe distancën. Është plume si leciatorët që qenë atë vret, pa e marrë vesh fare. Për çfarë keni dalë ju këto ditë? Vetëm për ushqime. Janë njerëzit të tremur edhe kanë dalë sot gjithë për këtë punë. Ja, të blej një gjëra të vogla dhe të ikë shtëpi. Tezgat e tregtarëve u boshatisën më shpejt se kurdoherë. Nuk është se ka ndonjë blerje të vazhdueshme, kupton? Thjesht është ai paniku, domethënë që është bërë njerëzve dhe njerëzit ndjedhen o burra se s'kan edhe kohë, nuk kam faj. Marketet, farmacitë dhe çdo pikë shërbimi për qytetarët do qëndrojë mbyllur deri në orën 5 të së hënës, në kuadër të masave të ndërmarra kundër koronavirusit. Orari i lëvizjeve pra ishte deri në orën 13. Shohim çfarë po ndodh tani në rrugët e Tiranës. Jemi në lidhje të drejtë me gazetaren Rashela Sheu. Rashela, të përshëndes, pastaj shohim që rrugët janë e boshatisura. Çfarë po ndodh aktualisht, si duket? E gjitha jo panoram që pam te kronika pak më parë me dyndjen e njerëzve në tregjet e në pikat e ndryshme të shërbimit, një nxitim i jashtëzakonshëm shpeshherë duke mos respektuar radhën dhe distancën, i ka lënë vendin një qetësie të rrallë për kryeqytetin shqiptar. Gjithçka është mbyllur, duke nisur nga ora 13 deri të hënën do të jenë edhe farmacitë, edhe marketet, të cilat deri tani kanë qenë të hapura, por që do të jenë të mbyllura dhe ata. Prandaj në rrugët e kryeqytetit nuk shikon thuajse ose fare pak persona të cilët janë të autorizuar për shkak të punëve të tyre dhe sigurisht makinat e autorizuara duke nisur me patrullat e policisë, forcat e armatosura, mjetet që shërbejnë për shpërndarjen e mallrave, por edhe të mediave. Pastaj e shoh vetëm patrullën e policisë. Rashel, nuk e di nëse ti ke të dhëna nëse ka patur penalitete për personat të cilët i kanë shkelur rregullat e vendosura. Po, në të gjitha këto masat të ndërmarra ka pasur edhe shkelës të tyre, bëhet fjalë të paktën gjatë 24 orëve të fundit për 98 drejtuese automjeteve të ndaluar pavarësisht masës për ndalimin e qarkullimit. Ata jo vetëm që ju është pezulluar leja e drejtimit, por njëkohësisht edhe ju është sekuestruar mjeti. Ne shikojmë edhe në pamjet të drejt për drejt në pikën e patrullës në zonën e freskut ku ne jemi pozicionuar, ka ndalime të qytetarëve edhe të personave me biçikletë. Dhe duhet thonë që gjatë 24 orëve të fundit edhe nga ata ka pasur shkelje të masave të vendosura në thyrjen për e kufizimeve për lëvizjen. Bëhet fjalë për 190 komsor, por edhe drejtues të biçikletave, e duhet thënë në fakt që në Shkodër për shkak se 2 persona edhe i kanë kundërshtuar forcat e policisë ka pasur shoqërim të tyre drejt komisariatit. Kontrollet vijojnë në çdo pikë dhe e thënë dhe e rithënë në fakt që përveç policisë së shtetit janë tashmë edhe ushtria në terren. Shumë të nevojshme në situatën që ndodhemi. Rashel, të falenderoj, në fakt ne kemi bërë një përmbledhje dhe se si është paraqitur mëngjesin e sotëm situata edhe në rrethet të tjera të vendit ku gjithashtu ka patur dyndje masive.
Apeli për të ruajtur distancën prej 1 metër nga njëri tjetri nuk u mor parasysh nga qytetarët që nxituan të bënin blerjet e fundit para orës 13. To janë pamjet që ofron qyteti i Fierit. Nëse të moshuarit janë më të rrezikuarit, ata kanë dalë lirisht këtë mëngjes, madje shumë prej tyre edhe pa elementet mbrojtës, si maskat apo dorezat. As në Lushnjë distanca nuk respektohet. Kjo është panorama e këtij mëngjesi në hyrje të një furre buke. Alarmante kanë qenë dyndjet edhe në qytetin e Elbasanit, për këtë është dashur edhe ndërhyrja punonjësve të policisë bashkiake. Ka dhe njerëz të pabindshëm, se po të bine nuk rrinë shumë grumbull. Dhe po munojmë të largojmë që për të mirën e tyre është çdo gjë. Si në ditë festash edhe qytetarët në Durrës. Për të disiplinuar në zbatimin e rregullave në supermarkete, furra buke e farmaci janë vendosur punonjës të rendit dhe ushtrisë. Pas orës 13 gjatë gjithë ditës së diel deri të hënën në orën 5 do të jetë gjithçka e mbyllur në të gjitha qendrat urbane të vendit. Kjo sa i takon orëve të para të mëngjesit deri në orën 13 do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Durrësit gazetaren Enkele Darapi për të marrë një panoramë se si është aktualisht. Kela, si duket situata në këtë moment e pastaj e shohim që janë boshatisur rrugët apo jo? Po, në fakt është brigend është e vërtet, pas orës 13 në rrugët e qytetit të Durrësit thuajse nuk ka qarkulluar asnjë kalimtar apo automjet qoftë i autorizuar me herët. Në fakt, në momentin që ne po flasim, të vetmi që janë në qarkullim janë makinat e policisë, të cilët monitorojnë situatën, por edhe forcat e ushtrisë, të cilët vëzhgojnë thuajse çdo rrugë dhe lagje të qytetit të Durrësit, nëse qytetarët po i binden apo jo urdhrit të tyre për të qëndruar në shtëpi deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, aty ku dhe ndryshon plani i masave. E qartë. Kela, unë të falenderoj për informacionet dhe për vëzhgimin që ke bërë gjatë ditës së sotme në lidhje me situatën në Durrës, nisur nga dyndjet masive që ka patur në kryeqytet, por edhe në rrethet e tjera. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar sot edhe marrjen e të tjera masave të ashpra për ata të cilët thyejnë oraret dhe rregullat e vet izolimit. Rama tha se policia do të arrijë deri në shpërndarjen e njerëzve me gaz lotësjellës dhe me ujë, ndërsa studentët do të humbin bursat dhe pensionistët rimbursimin e barnave. Nga tani që flasim, deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, asnjë hap jashtë shtëpisë. Nuk do të tolerojmë maskën dhe do përgjigjemi me të keq, nëse me të mirë nuk marrin vesh. Ky ka qenë paralajmërimi i ashpër që kryeministri Rama ka bërë ndaj qytetarëve, të cilët thyejnë rregullat duke dalë dyshe apo në grup nëpër rrugët e vendit. Kush do ta thyej shtetërthimin do të përballet me forcat e rendit. Orari i ri 5-1 do të qëndrojë gjatë gjithë javës që vjen, qëndrimi në vend, ulur apo me të tjerë, dhe natyrisht ecja me të tjerë, në për lagje apo në për rrugë, gjatë orarit e orë për lëvizje nuk do të tolerohet më paqësisht. Si dhe patjetër çdo zonë urbane të këtij vendi duke identifikuar, fotografuar dhe futur në një listë të zezë tradhtarësh çdo individ që merr diell, luan domino apo bën gallat me ata që i kanë njësoj si vetja në oborret e lagjes. Teksa cilsoi tradhtar çdo që shkel masat, kreu i qeverisë nuk u kursye kur tha se si të tillë do të trajtohen nga strukturat e policisë së ushtrisë, të cilat nuk do të kursejnë edhe përdorimin e ujit apo gazit lotësjellës për t'i shpërndarë. Të gjitha forcat e rendit, nga polici i lagjes deri tek forcat më speciale të policisë shtetit janë të vendosura, përdorin forcën dhe të gjitha mjetet që përdoren në rast shkelje të ligjit në tubimet palishme apo kudo qoftë tjetër, deri tek uji apo gazi lotësjellës po të jetë nevoja. Si shembull solli Italin fqinje, si dhe vende si Spanja e Franca, për të treguar se nëse nuk do të ndalet kjo papërgjegjshmëri edhe në Shqipëri, do të na duhet të shohim pamje trishtuese si ato me kamion të ushtrisë që transportonin me qindra të vdekur çdo ditë. Imagjinoni apo jo, Air Albania spital. Larg qoftë dhe pse, se duan disa të dalin xhiro dhe nuk rrin dot pa domino, se duan disa të shtyhen në radhë për qep, për domate, sikur po humbasin anijen e fundit për t'ikur në Itali në kohën e komunizmit, apo se disa na u lodhën duke luftuar në koltuke në krevat me iPhone në dorë. Qytetarëve që në babëzi e sipër dynden në përmarketa apo dyqane duke mos respektuar asnjë prej masave, përfshiktu edhe distancën 1 metër, u kujtoi se po kthehen në kërcënim për jetën. Sot askush nuk kërcënohet nga vdekje për shkak të urisë
po të gjithë kërcënohemi nga vdekja për shkak të marrësisë. Ndaj për të gjithë shkelësit rikujtoi penalitetet. Dhe mohohet çdo lloj ndihme financiare për të paktën një vit nëse nuk kanë punë dhe duan t'i prishim punë dhe jetë të gjithëve. Çdo lloj burse për student apo rimbursimi i ilaçesh dhe ndihme, qoftë nëse janë pensionistë. Kreu qeverista se kjo luftë nuk mund të fitohet ndryshe, duke kujtuar se edhe vende më të fuqishme po gjenden në një situatë të pazakontë. Kryeministri Edi Rama ka shpërndar edhe një video që sipas tij tregon reagimin e policisë spanjolle, vend ku një ditë më parë humbi jetën një njeri çdo 4 minuta nga koronavirusi. Rama tha se qytetarët duhet të zgjedhin ose të respektojnë radhët për të bërë pazaret, ose do të ikin në këtë mënyrë me vrap. Zgjidhni e merrni se forcat e rendit e kanë ndarë mendjen top dhe kanë përgjegjësinë historike të reagojnë pa asnjë tolerancë, tha Rama. Edhe presidenti i Republikës Ilir Meta ka kërkuar nga qytetarët që të ndjekin me përpikmëri të gjitha rregullat e vendosura nga autoritetet shtetërore dhe mos të dalin nga shtëpia veçse për raste emergjente. Ai ka thënë se në situatën në të cilën ndodhemi është nevoja e bashkëpunimit nga të gjithë. Këto pamje që ofronin rrugët e kryeqytetit e kanë detyruar presidentin Ilir Meta të bëjë një apel të fortë drejtuar shqiptarëve, të cilët në vend të daljes nga banesat e tyre për nevoja vetëm emergjente, kanë nisur shkujdesur shëtitjet, a thua se janë në ditë pushimi. Çdo sjellje e pakujdesshme mund të rezultojë fatale vetëm për ata, por për familjarët e tyre. Ne nuk kemi nevojë për të bërë eksperimente. Prandaj është mjaft e rëndësishme që të respektohen të gjithë udhëzimet e autoriteteve të shëndetit publik, por edhe të gjitha kufizimet që janë vendosur, sepse ato janë në interes të të gjithëve dhe të çdo qytetari. Nuk janë një privim, por si një mbrojtje domosdoshme në këto momente kritike. I pyetur në lidhje me mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, presidenti Meta tha se do të ndodhë në kohën e duhur, por ajo që ka rëndësi sipas kreut të shtetit është që në këtë betejë qytetarët do duhet të ndërgjegjësohen e të bashkëpunojnë me autoritetet. Kjo situatë nuk përballohet vetëm me doktor, me mjek, me infermier, kërkon një angazhim të gjithë strukturave shtetërore. Dhe për këtë duhet bashkëpunimi të gjithëve, reflektimi i të gjithëve, edhe solidariteti i të gjithëve. Mesazhin e tij kreu i shtetit edhe gjatë fushatës së sensibilizimit për të dhuruar gjak në ndihmë të fëmijëve talasemik. Do të shohim tani historinë e një 26 vjeçari nga Tirana, i cili ka vendosur që vullnetarisht të ndihmojë të moshuarit të cilët nuk dalin dot nga shtëpia në këtë situatë. Ai bën për ta blerjet e përditshme. Në luftën kundër koronavirusit, Andi Mumxhiu ka vendosur të qëndrojë për krah të moshuarve, grup mosha më e rrezikuar. 26 vjeçari nga Tirana është vënë në dispozicion të tyre për nevojat që ata kanë në përditshmëri. Kjo e gjitha ka filluar në fakt në një postim që unë pash online për një çift të moshuarësh në Amerikë, i cili kishte ndetur 45 minuta në një parkim, pasi kishin frikë nga kontaminimi, nga infektimi. Për të bërë ballë kësaj gjëje, vendosa që ta marrë përsipër unë këtë detyrën për komunitetin ku unë jetoj, në mënyrë që ata të ndihen sa më të sigurt. Si një student mjekësie, Andi di mirë se si ta mbrojë veten në situata të tilla, dhe kërkesave që kanë të moshuarit ju përgjigjet pa hezitim. Kam marrë vetëm një telefonat, të cilës jam qenë në gatishmëri, kam shkuar në furrë buke, kam bler bukën dhe në supermarket për bler ujë dhe makarona. Për 26 vjeçarin, kontributi kundrejt moshës së tretë është një detyrim moral, ndaj fton edhe të rinjtë të tjerë të bashkohen nismave të tilla. Të gjithë kemi, besoj, njohim njerëz të moshuar, kemi gjyshe tonë, të mos i harrojmë, sepse ata janë nevojtarë më shumë se ne në këtë moment. Për shkak të sëmundjeve dhe imunitetit të dobët, të moshuarit janë grup mosha që rrezikohet më tepër nga koronavirusi, dhe kujdesi për ta nuk është asnjëherë i tepërt. Në një reagim të saj, sindikata e punonjësve të shërbimit shëndetësor thotë se është i nevojshëm garantimi të gjitha masave për ruajtjen e shëndetit dhe të jetës së personelit në spitale. Ajo u drejtohet strukturave drejtuese qendrore dhe lokale në lidhje me sigurimin e mjeteve mbrojtëse për personelin kundër ekspozimit. Sindikata bën thirrje të dëgjojnë propozimet që vijnë prej specialistëve të kësaj fushe dhe eksperiencës nga shtetet që e kaluan më rënd këtë situatë. Në deklaratë thuhet se një kujdes i veçantë duhet treguar për personelin vullnetar të patrajnuar, i cili mund të mbulojë reparte ose pavione të cilat nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me COVID-19, duke zëvendësuar personelin që mund të spostohet drejt vijës së parë të frontit.
Zhvendosemi tani në Kosovë pasi edhe aty ka një rritje të numrit të infektuarve dhe gjithashtu qeveria ka ndërmarrë një sër masash parandaluese. Kemi në lidhje të drejt për drejt gazetaren Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, një përmbledhje të situatës aty. Përshëndetje, Brikena, në këto momente që po flasim ende është duke vazhduar konferenca këtu në ambientet të jashtme të qeverisë, konferenca e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti bashkë me ministrin e shëndetësisë Arben Vitia. Kryeministri Kurti njoftoi se nga dita e sotme nga ora 8 deri në orën 20 janë të mbyllura të gjitha parqet në Kosovë, pasi që qytetarët nuk e kanë respektuar thirrjet e qeverisë që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, ndërsa janë mbyllur edhe lokalet të cilat jepnin kafe dhe qaja të ngrohtë siç quhen take away, janë mbyllur edhe ato në mënyrë që të derisa policia e Kosovës vazhdimisht këtu në sheshin e Prishtinës, sheshin kryesor, është duke i larguar qytetarët nga ulset e sheshit dhe duke u kërkuar qytetarëve të cilët po lëvizin që të respektojnë distancën. Ndërsa ministri i shëndetësisë Arben Vitia tha se së shpejti do të vi edhe kontingjenti i parë me barna të cilat po kanë rezultate pozitive në pacientët të cilët janë me koronavirus. Megjithatë, ai tha se ende nuk ka ndonjë bari i cili është rezultuar i suksesshëm për të luftuar këtë dukuri. Mirë, ne shpresojmë që të jenë efektive, Blerta. Të falenderoj për informacionet që na përcolle në studio. Ne do të shkojmë tani në Serbi, pasi aty ka një viktim dhe të prekurit janë në total 149. Prej orës 20 nuk lejohet më qarkullimi, teksa janë marrë edhe masa të ashpra të tjera nga ana e qeverisë. Ndjekim reportazhin e përgatitur nga gazetari jon atje, Idro Seferi. Kështu duket një natë fundjavë në qytet me 2 milion banor. Qindra mira turist nga e gjithë bota vinin për ta vizituar. Ora policore thoni ka mbyllur më shumë se gjatë bombardimeve të natës. Rrugët janë të boshatisura dhe qeveria alarmon për masa dhe më të vështira. Beogradi nuk ka qenë ndonjëherë ka shumë i zbrazë. Policia kontrollon në shumë anë, të paktën 3-4 herë deri më tani, por nuk mund ta filmonim për arsye teknike. Përveç rrugëve bosh, ashtu ka ngelur edhe sheshet pa njeri. Gjithçka në qytet nuk është njësoj dhe veset e vjetra nuk vlejnë. Në rrugë nuk dëgjohen pas të ecura. Në dritare duket pak jetë. Policia është e pamërshishme dhe brenda disa orësh është e pamundur të thyesh rregullat pasi ata janë gjithandej. Aty ku dikur mbipopullohej para teatrit askush. Në rrugë vetëm Idris Tahiri, pastrues me origjinë nga Kosova. Në Beogradin e ri ka ndaluar edhe anijet si për Danubit. Urat në ngjyrat italiane, por me frikë në Serbi. Ky qytet njihet edhe si qyteti që kur nuk flen në fundjava, zakonisht rreth 200.000 njerëz dalin për të festuar. Por virusi korona ka bërë që kryeqyteti i Serbisë për herë të parë të jetë në gjumë. Idro Seferi, TV Klan, Beograd. Rritje të prekurve me koronavirus ka edhe në Maqedoninë e Veriut, ku një prej pacientëve është në gjendje të rëndë. Janë regjistruar 9 raste të reja me koronavirus në Maqedoninë e Veriut, me këtë numri i të infektuarve deri në ora 12 ka arritur në 85, sipas një statusi në Facebook të ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe. Të prekur nga koronavirusi ka në 6 qytete, në Shkup, Dibër, Shtip, Kavadar, Gostivar dhe Ohër. Ai ka njoftuar se një pacient e shtruar në klinikën infektive në Shkup është në fazë kritike, kurse të tjerët janë në gjendje stabile. Ndërkohë, Ministria e Jashtme e Maqedonisë së Veriut në punim me Ministrinë për Transport dhe Lidhje, do të organizojnë fluturime humanitare për kthimin në vend të 2300 shtetasve që kanë mbetur të blokuar në hapësirat ndërkufitare ose nëpër aeroporte. Napravivme jedan presek. E bëm një përmbledhje. Numri ndryshohet sepse një pjesë e njerëzve arrin në ndërkohë të kthehen. Flasim për një numër prej 2300 qytetarëve të Maqedonisë në të gjithë botën, shumica janë në Evropë. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se nga sot vetëm një herë brenda ditës do të informoj për numrin e të prekurve të ri nga koronavirusi. Siç njoftohet, një vendim i këtillë është marrë për shkak të rritjes së numrit të rasteve në vend.
Spanja është tashmë problemi tjetër i Europës pas Italisë, ku ka një përhapje të shpejt të koronavirusit. Në 24 orët e fundit janë shënuar 300 viktima të tjera. Edhe Gjermania rezulton me një përhapje të shpejt në orët e fundit të koronavirusit. Spanja ka pasur një rritje të lartë të numrit të viktimave dhe të prekurve nga koronavirusi. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë 300 pacient, duke e çuar në 1326 numrin e viktimave. Brenda të njëjtës periudhë kohore është rritur me 25% edhe numri të infektuarve. Kështu në 24 orë kanë rezultuar rreth 5000 të infektuar të rinj dhe tashmë në këtë vend numërohen afro 25000 të prekur. Autoritetet shëndetësore thonë se është rritur me 40% numri i pacientëve të vendosur në terapi intensive, çka ka mbi ngarkuar spitalet. Autoritetet vendosën të shndrojnë disa hotele dhe hapësira të tjera të mëdha si sallat e panajireve në qendra të përkohshme për kurimin e pacientëve të koronavirusit. Rritje të lartë të numrit të prekurve ka pasur edhe në Gjermani, ku vetëm në 24 orët e fundit janë shënuar 2700 raste të reja, duke e çuar totalin në 16600 numrin e të infektuarve. Gjithsesi, ky vend ka një vdekshmëri të ulët krahasuar me vendet e tjera të mëdha europiane, 16 në 24 orët e fundit dhe 47 në total. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka planifikuar të hënën një mbledhje të jashtëzakonshme qeverie për të miratuar marrjen e një prej kredive më të mëdha të dekadave të fundit, 356 miliardë euro, sa 10% e prodhimit të brendshëm bruto të vendit. Kredia ka për qëllim të ndihmojë autoritetet në menaxhimin e situatës së emergjencës për t'i bërë ballë kryesisht problemeve që ka shkaktuar gjendja e jashtëzakonshme në tregun e punës dhe në ekonomi. Italia është e para në botë për nga numri i viktimave, ku në 24 orët e fundit ka humbur jetën 627 persona, 4032 në total. Në të gjithë globin numërohen mbi 11500 viktima dhe afro 280000 të prekur që nga fillimi i përhapjes. Një studim i publikuar nga revista shkencore Nature hedh poshtë teoritë se koronavirusi është krijuar në laborator. Shkencëtarët arritën në përfundimin se COVID-19 është rezultati i mutacioneve gjenetike që ka pësuar në mënyrë natyrore. Koronavirusi që po përhapet me ritme të shpejta në të gjithë globin nuk është krijuar nëpër laborator, por ka evoluar në mënyrë natyrale në formën agresive që ka aktualisht, duke u shndruar në rrezikun kryesor për njerëzimin. Në këtë përfundim arrin një studim i publikuar së fundmi në revistën shkencore Nature Medicine, ku thuhet se shkencëtarët kanë analizuar një grup kromozomesh të COVID-19-s. Ata zbuluan shenja të forta që vërtetojnë se mutacioni ka ndodhur në mënyrë natyrale, me shumë gjasa brenda organizmit të lakuriqit të natës apo disa llojeve të tjera të gjitarëve. Po ashtu shkencëtarët analizuan proteinën e njohur me emrin Spike, që e mbështjell virusin dhe i krijon mundësinë të penetrojë qelizat e kafshëve dhe të njerëzve. Nga provat, ata vërtetuan se këto proteina kanë aftësi tepër të lartë ngjitse me qelizat njerëzore, që mund të zhvillohet vetëm në formën natyrore dhe nuk mund të jetë produkti i inxhinierisë gjenetike të ushtruar nëpër laborator. Studimi publikohet teksa OBSH shpreh shqetësimin se dezinformimi mbi pandeminë po krijon aq shumë probleme sa përveç se po dëmton rënd luftën globale kundër përhapjes së virusit, po kërkon po ashtu të njëjtën energji për të ndaluar atë që konsiderohet pandemi lajmesh të rreme. Pyetja që bëhet më shpesh këto ditë, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, është se kur do t'i kthehemi jetës normale dhe kur do të marrë fund kjo situatë. Sipas specialistëve, fundi i koronavirusit do dojë kohë, ndaj edhe autoritetet duhet të marrin masa afatgjata. Koronavirusi ka bërë që e gjithë bota të mbyllet brenda. Vendet simbol të lëvizjes së qytetarëve janë kthyer tashmë në fantazma, shkolla dhe biznese të mbyllura, asnjë tubi masiv, asnjë ndeshje futbolli apo koncert roku. Të gjithë tashmë po pyesin sa do të zgjasë gjithë kjo dhe kur do të kthehemi në jetën normale. Presidenti amerikan Donald Trump ishte i pari që përmendi verën, muajt korrik apo gusht. Kryeministri britanik Boris Johnson tha se besonte që Mbretëria e Bashkuar mund të kthejë valën e infektimit brenda 12 javëve të ardhshme dhe ta bllokojë koronavirusin. Por edhe nëse numri i infektuarve mund të bjerë në 3 muajt e ardhshëm, gjithsesi ekspertët thonë se fundi i sëmundjes do të jetë ende larg. Sipas tyre, mund të duhet një kohë shumë e gjatë, ndoshta vite. Dhe nëse kjo ndodh, shoqëritë duhet gjejnë strategji afatgjata për të shpëtuar nga kolapsi i mbylljes së ekonomisë, pasi dëmi social do të ishte katastrofik. BBC citon Mark Wellhouse, profesor i epidemiologjisë të sëmundjeve infektive në Universitetin e Edimburgut. Ai thotë se ende asnjë vend nuk ka një strategji dalje nga situata. Edhe nëse një vend ul numrin e të infektuarve, heqja e kufizimeve e bën të pashmangshëm rikthimin. Sytë janë rikthyer së pari nga vaksina, por për të pasur rezultate duhen të paktën 18 muaj. Të tjerë ekspertë thonë se shpresojnë te imuniteti natyral që njeriu do të krijojë nga virusi, por kjo do të kërkojë të paktën 2 vjet. Opsioni i tretë është ndryshimi i sjelljes njerëzore, duke i kushtuar më shumë kujdes higjienës personale, por kjo nuk jep garanci.
Bielorusia mbetet I vetmi vend në kontinent ku po luhet rregullisht futboll. Elis Baka, I cili aktivizohet me Dinamo Brestin, ka treguar për televizionin Klan se si po kalohet situata atje. Bielorusia mbetet I vetmi vend në Europë që po luan futboll. Qeveria dhe federata vendosën që kampionati të zhvillohet rregullisht dhe me praninë e publikut. Rastet të infektuarve në këtë vend janë 69 sipas të dhënave zyrtare, ndërsa nuk ka asnjë viktim. Elis Baka, I cili është pjesë e Dinamo Brest, tregon për TV Klan se si po kalohet kjo situatë në këtë vend. Këtu nuk është se ndihet shumë siç mund ndihet në vendet e tjera problemi koronavirusit, sepse edhe rastet nuk janë të shumta. Çdo gjë është siç ka qenë më përpara, çdo biznes, çdo lokal, çdo njerëzit shkojnë rregullisht në punë. Ne stërvitemi rregullisht, nuk kemi pasur asnjë lloj problemi, jo më kot kampionatit fillon. Zyrtarët e Federatës Bieloruse të futbollit thanë se vendimi u mor pas konsultimit me UEFA-n. Elis Baka gjithsesi I jep mesazhin e tij për këtë situatë, që po kalon e gjithë bota. Normalisht jam I shqetësuar sepse kam njerëz në Shqipëri, kam njerëz të afërm në Rumani, kështu që shpresoj, lut Zotin që gjithë njerëzit zbatojnë ato rregullat që I kërkohen dhe që vetëm në këtë mënyrë mund ta kalojmë sa më shpejt këtë situatë. Koronavirusi është përhapur me shpejtësi dhe për këtë arsye, aktivitetet sportive po pezullohen njëri pas tjetrit. Dhe duke u shkëputur pak nga koronavirusi, por duke kaluar tek një tjetër fenomen I rrezikshëm, siç është tërmeti, Greqia është tronditur gjatë mëngjesit të sotëm, parga konkretisht nga lëkundje të forta. Më e forta ishte 5.6 e shkallës Richter, ndërsa ka patur 3 të plagosur lehtë dhe dëme të shumta materiale. Këto xhirime të kamerave të sigurisë tregojnë forcën e lëkundjeve të tërmetit me magnitudë 5.6 të shkallës Richter, që tronditën mëngjesin e kësaj të shtunë në qytetin perëndimor grek të Pargës rreth 100 kilometra në jug të Sarandës. Deri më tani raportohet për 3 persona të lënduar lehtë, të cilët po kurohen në spitalin e Janinës. Ata morën plagë nga objektet që ranë nga lëkundjet e forta. Mediat greke shkruajnë se tërmeti me magnitudë 5.6 I regjistruar rreth orës 3 të mëngjesit të kësaj të shtunë. I parapriu një tjetër lëkundje e fortë me magnitudë më të ulët, 4.2 Richter. Lëkundja e parë nxori nga shtëpitë banorët e zonës dhe me sa duket ka shmangur një bilanc më të rëndë për njerëzit, duke u përmbyllur vetëm me dëmtime në ndërtesa. Më të dëmtuarat janë ndërtesat e vjetra, kryesisht në fshatrat pranë Pargës, ku është shënuar edhe epiqendra. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.